Një aksident tragjik u regjistrua ditën e djeshme në shtetin grek. Ngjarja e rëndë rezultoi fatale teksa mori jetën e dy vëllezërve me origjinë nga Shqipëria. Makina me të cilën po udhëtonin shqiptarët përfundoi e përmbysur në një kanal me ujë. Drejtuesi i mjetit, vetëm 30 vjeç dhe pasagjeri vëllai i vogël 27 vjeç humbën jetën në vend ngjarje. Për shkak të shpejtësisë së madhe, drejtuesi 30 vjeçar nuk ka mundur të mbajë mjetin në rrugë. Dhe nga përplasja ka përfunduar në lumin Erkyna. Si pasoj, dy vëllezërit mbetën të vdekur në vënd dhe tre personat e tjerë që udhëtonin me atë automjet u plagosën në rënd. Bëhet fjalë për një 30 vjeçar me origjinë nga Shqipëria dhe dy të rinj grek. Trupat e shqiptarve pritet që të prehen në Shqipëri.